seans të pashembull në 27 vite të parlamentit pluralist shqiptar. Si që pat, balos të krimit, mi të drogës, jam bathën, lëshuën parlamentin, basi për ata, kjo sal, si të tha dhe Zoti Vasili, është thjesht një zyrë e qeveris, një zyrë e Old Mayor, një zyrë e Noriegës. Por përsëri duhet të sqaroj të dashur gjyqtarë, se një parlament të një vendi demokratik, jo një grup parlamentar, por dhe një deputeti vetëm, nësa e të ati mekanizmi, tashme universalisht të pranuar që quhet filibuster, ka të drejtë ta mbajë 24 orë fjalën. Atyre që mund të duket çudi, u rikujtoj se vetëm 2 muaj më parë Nancy Pelosi bëri këtë akt dhe Kongresi Amerikan, speakeri, kryetari i seancës dhe i Kongresit respektoi të drejtën e saj. Kurse këta sot që projektorët e Europës janë të drejtuar mbi Shqipërinë në një intolerancë dhe mos respekt të plot ndaj opozitës, janë bathin, vinë këtu dhe kryejnë porosit e Edi Ramës. Pse ndodhë kjo? Pse ndodhë kjo? Kjo ndodhë sepse Edi Rama dhe klika që rrethon kanë bërë zgjedhjen e tyre përfundimtare midis Evropës, që është jetike për ju qytetarë, për fëmijët tuaj, për të gjithë ne, dhe drogës që mbush kontot bankare me dhjetra e qindra milion euro, Edi Rama dhe klika kanë zgjedhur drogën. Ata kanë zgjedhur drogën, sepse janë ata të cilët në vitin 2015-2016 e universalizuan, bën që droga të mbillet në çdo skaj të Shqipërisë. Ata kanë zgjedhur drogën, sepse nga 24 kg kokainë të regjistruara në 8 vitet para tyre, vetëm një vit pasi erdhën në pushtet, në fabrikën e Xhibrakës, ku i vllai Old Mayor, i vllai i Noriegës, kishte rol kryesor, erdhën 550 kg dhe në Xhibrak u instalue fabrika me madhe kokainës në Ballkan. Për të mos folë pastaj për ngarkesat tjera 501 kishe, të cila shpërndajnë nga dhe kanë bërë që Shqipëria të quhet sot qendër operacionale e krimit rajonal. Edvin Kësaq Rama midis Evropës dhe drogës ka zgjedhur drogën, sepse kur policit e 5 vendeve ndaloni në laprak bardok planën, Noriega urdhëron të policin lirim në titë me një hershëm. Edi Rama ka zgjedhur drogën para Europës, sepse kur kishte marrë njoftime të përsëritura nga qeveria kolumbiane për
për 613 kg drogë në portin e Durrësit. Bëri gjithçka që ta plaçkiste, ndroi drejtorin e portit dhe çdo veprim tjetër, pasi dështoi totalisht, u kujtua se aty kishte drogë dhe deklaroi se e kapëm pa ndihmën e askujt, në një kohë kur agjencitë e ndryshme kishin dhënë të gjitha njoftimet. Edi Rama, midis Europës dhe drogës, ka zgjedhur drogën, sepse kur rajoni shpalli Klement Balilin, Eskobarin e Ballkanit, Edi Rama e nxirr të konferenca shtypi për të sulmuar Sali Berishën, dhe mbajti e mban të fshehur, të mbrojtur, sepse ai ka regjistrime të orgjive dhe përfitimeve të tij prallore nga trafiqet e Escobarit të Ballkanit. Edi Rama është lidhësi për të cilin bën fjalë Sinorela në telefon me të Kanamin, i cili është një balil tjetër në vetë vete. Do fitoj në linë, si i thoshte, e dashura me të Kananit. I linë si, naturisht, Kanani mik kishte Gramozin, po nuk e larsonte në rilinës, në rilinës larsonte vetëm Ramen. Ati e pëtë këtë titull. Edi Rama është pra midis drogës dhe Europës, ka zgjedhur drogën për vete, ka zgjedhur murin e saj për të bllokuar Europën për ju. Qytetarë dhe qytetarë shqiptarë, këto janë ditë jashtëzakonisht të rëndësishme për ne. Por çfarë ndodh? Sa po doli raporti i komisionit, raport të cilin nuk e besuan një shumicë e madhe vendesh të Bashkimit Evropian. Raporti i cili e vërteta është dallonte palçërisht nga të gjitha raportet tjera për problemet që trajtonte. Kjo ishte e vërteta. Ky nërmori atë që quhet ofensiva e sharit. Në të vërtet, ajo shtrua shumë shpejt, po të përdor një term anglisht për rrym, offensive of harm, e dëmtimit, sepse këtë kuqit nuk i beson kush. Edi Rama vërtitet nga një vend në një tjetër si përkequri i Evropës. Kudo që shkon, do të gjejë rastin për ta fyrë, për ta poshtruar, dhe jo për problemet që kanë vendet e tyre, por për problemet që ai ka me popullin e tij, me vendin e tij. Në rast se deputetët e Bundestagut i bojkotuan në një akt pa precedent Dalkën, atë e bën rreth parë për ju qytetar shqiptar, për të thënë ju se ky nuk meriton. Shqipëria s'ka të ardhur evropiane. Vetëm 3 ditë më parë, një gazetare në Francë 24, do ta bënte për ujë të ftohtë. E pyeste Noriegën, si ndjehesh me faktin se rinia shqiptare po braktis Shqipërinë? Nuk kam keqardhje, do thoshte. Nuk kam më përgjigje më antishqiptare, më shnjërzore se së kjo. A mund t'imaginohet një qeveritar i një vendi që deklaron në një rjetë
me i shikuri nga bota franceze, në CNN-in francez, se nuk kam keqardhje për hemoragjinë të mërshme kombëtare që rinia po largohet nga vendi im. Këtë e thot vetëm njëri që s'ka asnjë ideal kombëtar, asnjë njerëzor, po ka vetëm të vetmin ideal pushtetin e tij. E pyeste për gazetarin. Nuk flas për opozitën. Në çdo pyetje Edi Rama tregoi se është një lloj Noriege në Europë. Miqtë e mi, koha po dëshmon profetike opozitën. Opozita deklaroi në një kohë kur ai çdo vit gënjente mashtronte se këtë vit do hapen negociata. Opozita u tha në vitin 2018. Jo, nuk hapen tani në vitin 2018. Dhe u garantojnë që me këte që po vazhdojnë dhe po bënë Edi Rama, asë në vitin 2020, të jemi këtu, me gjithë përpjekët e jashtëzakonshme që ka bërë kjo opozit, që ato të hapen, po pse mor, pa mund të imaginohen të hapen negociatat, kur ky, mërën gjafën dhe Gjafën vetë për para negociatave, Tahirin dhe Gjafën, vetë Geronin dhe Habilaj. A mund t'imaginoni ju të bëjë lobing në vendin më skeptik për hapi negociatave, që është Holanda, po Holanda nuk është nga skeptik nga gazetat e Shqipërisë, nga raportet që i qonë policia saj, mbi icebergun e krimit të organizuar shqiptar. Aty e ka Holanda Arben Frokun. Qa me ndoni ju se si ka të rëgu Arben Froku se e për sëllje Edi Rama pas ishte denur për jetë nga gjukata. Dhe me këtë do të binë Holandën tani. A talët kjo që e tharë me ju apo jo? Cili dërgoj për të binë Hollandën? Gero Gjafën dërgoj. Po ka me cinizëm. Ka akt në të pështirë. Se të është Fatmir Gjafën. Njeri u një cili. Ska ftyrë. Bënte si kur i vlaj s'ka patur as një dënim. Njeri u një cili. Ka mbajtë këtë parlament një vitë. Ligjin për kumbarin e vllajt, të vetin, njeriu i cili ndryshoi në fund të fundit ligjin e ekstradimeve për ta mistuar Geronin, njeriu i cili paftyrësisht deklaron se teorikisht jam objekt i ligjit, po praktikisht ligji është hiç për mua dhe s'ka që me bën ligji antimafia. Atëherë, kjo njëri zgjidhet, për të binë mbretërinë e Hollandës, se ne i kemi plotësuar standardet dhe kriteret, a ka përqeshje më të madhe se kjo? A keni vore që s'flet më tani për reformën drejtësi? Realizoj qëllimet. Kapi drejtësi dhe sot ajo është krye gjykatës, krye prokuror, krye kushtetues. Unë nga kjo sallë përsëri do të shpreh të shtetit brenda shtetit që u krye me asgjësimin e gjykatës kushtetuese. Qytetar dhe qytetare, ky shteti brenda shtetit quhet ai proces apo zhvillim kur njëri degë pushtetit, merë pushtetje degës tjetër. Leti reformi kushtetutës. Gjukata kushtetutës është garanti kushtetutës. Ku është ajo sot? Nuk ekziston. Kush mbeti garanti kushtetutës? Dhunus kryesori saj, Edvin Krishtaq Rama.
Kushtetuta thot se gjykata kushtetuese është përgjegjëse për interpretimin e ligjeve që miraton kjo shumicë. Ku është gjykata sot? Ajo nuk ekziston. Kjo shumicë mund të miratojë çdo ligj, sepse pushteti e ka marrë krye kushtetuesi Edi Rama. Ja pse kjo është një grua shteti brenda shtetit. Gjykata kushtetuese duhet të shqyrtojë të gjitha marrëveshjet ndërkombëtare që kanë problematikë. Ku është ajo sot? Ajo nuk ekziston. Marrëveshjet votohen vetëm nga kjo shumicë droge. Edi Rama krye kushtetuesi. Gjykata kushtetuese përcakton, më falni, kushtetuta e vendit përcakton se gjykata kushtetuese është institucioni i garancisë supreme të drejtave të njeriu. Si garanton sot ato? Nga dhunimi masiv i administratës dhe dekretëve të tjera të pushtetit. Edi Rama i garanton, sepse a ju mojë pushtet e gjukatës kushtetuese. Sot, për këtë aktë shëmtur, këtu në Shqipëri nuk flasin, mediat heshin, sot është vendosë kodi mafjes, mbi këtë grushtetë që kryë nga shumica aktuale e drogës. Për bota, nuk heshtë kur për këtë aktë. Dhe ta dinë mirë, pranaj dhe thash, jo të 18-a, as 19-a, as 20-a, nuk hapen negociata, nuk të hapjeri negociata, kur ke krye grusht makabrë shteti, ke marrë pushtetin e gjykatës kushtetuese, ke shtrua drejtsin në një degë ekzekutivi. Ja ku janë, antarët e komisionit, cila ishte kontradikta jonë kryesore, për vetimun. Jo, ta kejtë që mbuluan media dhe sulmuan ditën atë opoziten, ma shtruan që tharë, opozita ishte për vetimun. Për cilin vetim? Jo për vetimun gjasht trigash. Jo për vetimun për shruë drejtsin në degë ekzekutivi. Jo për vetimun që i për shqiptarve drejtsin që meritonin. U bëbë të egrë, që të mos njëse i gasi për vetimut, sepse njëse i gasi për vetimut, ishte kjo, gjykata kushtetuese e asgjësur, ishte grushti shtetit për nga shtetit, ishte drejtësia në duhet e diramës,